Mirë, që ti përfshitet ftuarit e tjerë dhe më pas mund të bëjmë bashkëbisedim që të gjithë bashkë. Megjithë, për ju në Zvicër, si sa patriot kanë mbetur mërgjimtarët atje, sa të lidhur jeni ju, vazhdoni që t'jeni me tokën tuaj në Shqipëri, në Kosovë. Edhe ndërkohë nga ana tjetër, si shihni dhe ju në këndvështrimin tuaj këto vizitat e politikanëve? E mbajnë gjallë komunitetin apo cinike? Përshëndetje. Po, do të mundohen atë mënyrën më të thjeshtë, thëjmë diçka. Para viteve të 90-ta kemi qenë shumë më tepër të organizuar në lidhje me Kosovën, me mamën Shqipëri, po dhe gjithë troje tjera. Si në aspektin social edhe atë edukativ. Po tash me krijimin, sidomos me ardhjen e shtetit të ri të Kosovës, kam fillu disa, tash e thome, për ne, po themë në përgjithësi, se do të jetë më mirë për mërgatën tonë, e cila e shofën e nuk është e saktë. Këtu vinë vetëm se për votat. Për mërgatën nuk ka asgjatë të mirë. Pra nuk ka një mendim të sinqer, thua, për mërgatën dhe për emigrantët? Asgjë për mërgatën... është thjesht një fasad? Të sinqer, është thjesht një fasad për sa ma shumë votat të marrë nga diaspora, e cila është e pa drejt për qytetarin që jeton në Kosovë, apo në Shqipëri. Pse? Pse është e pa drejt? Që vota ime, ku nuk paguaj të atim, të vendosë për fatin e dikujt që jeton në Shqipëri apo në Kosovë. Pra ndaj këtu, gjithë shka është një fasadë. Interesante, ju keni filluar me ndoni dhe si zvicerian tani. Kjo ishte interesante, pra ju thoni, ishte bugur. Ju thoni që, se këtu ka patur komente shumë të ne kemi folur edhe me Luanin, ne kemi diskutuar edhe her tjetër me të ftuarit. Ju thoni që vota e një emigrantin nuk duhet jetë e barabartë me votën e një qytetari që jeton në Shqipëri. Pra që jeton në vendin në Shqipëri, Kosovë, i referohemi Shqipërisë së madhe. Asnjëherë. Edhe kam përcjellë të gjitha, edhe zotin Edi Rama, kryeministrin shqiptar, po edhe zotin Albin Kurti, nuk kanë asgjë ofertë për ne mërkimtarët, mos të hynë hak të zoti Rama, i cili prezentoj disa mësues për mësim në gjuhën amtare në Greqi, kurse tek ne këtu, ne kemi të organizuar qysh nga vitet e 90-ta mësimin në gjuhën amtare, ku kam qenë edhe vetë pjesë marës në këto tri komuna këtu, ku kemi bërë paralelet në gjuhën Shqipe. Po? Kurse të tjera nuk ka asgjë të re këtu për ne. Nuk ka asnjë investim më tepër? Asnjë investim. Zoti Kurti ne ishte në Sankt Gallen këtu ku qëndrojë më vetë. Në drejtë. Nuk ishte asnjë ofertë përveç disa bizneseve të cilët kërkohet të investojnë në Kosovë, po pak kudi farë... Pra edhe në këtë rast ju thoni që kishte ardhur për interesin e ti më shumë se za, në interesin e shtetit. Vetëm se votat. Vota është gjitha interes. Vota është gjitha interes, thot Luani. Luan, si e ke parti, si po ishe këto vizitat me emigrantët? A janë, dhe me thënë, unë duat, po e ngre pytje ndryshe për të. A mendojnë që mërgjimtarët janë në të vërtet tashmë po aq të dashuruar me tokën, sa edhe janë të verbër politikisht, apo janë shumë koshjend se ku duhet të qojnë votën edhe se qëfar u propozohet nga politika? Për mendimin tim... Flasë në përgjithësi, nuk po marrë vetëm... Përgjithësi, për mendimin tim, Kurti me Ramën është si nota me ditën. Kurti, mërgatën mund tjetë edhe e qëtë zotëria, që mund të kërkoj edhe votën, edhe vjen, edhe i lenis gjitha të emigrantët e mërgatës jenë nga Kosovë, nga Shqipëri, nga çdo vend. Po, qeveria Rama, në 20 vite, nuk po të them në 8 vite, në 12 vite në qeveri, gjithë majoranca e qeverisë Rama, nuk ka ardhur as njëherë të vizitoj diasporën. Dhe, për një muaj, Rama mund këtë bo, Rama dhe qeveria ti mund këtë bo 10 takime të fshehura
të papshehura, të gjithër vetëm për ta dhe për të kërkuar votën. Kjo është e vedishme, është për çdo njeri, për mërgata edhe diaspora, ka një vetvete që e tha mirë e zotria. Shumë gjëra se jeton Zvicër, në Gjermani, Luani në Itali, e gjithë botën, jetojmë, pak e let, do jet, pak e rënd është vota, po vota e emigrantit do të prezentohet se problemet e emigracionit i din emigrantit. Pra ti beson që duhet problemet ta, e diasporës... Pra duhet jetë, duhet prezentohet vota e emigrantit. Ti e beson këtë fakt. Duhet prezentohet vota e emigracionit, po të prezentoj emigracioni të ketë mbështetësin e vetë.